Na ndiqni në kanalin tonë në YouTube duke bërë subscribe. Skandal, WizzAir pas një orë pritjeje zbret nga avioni, pasagjerët dilën në mes të rrugës. WizzAir është nga kompanitë më të mira dhe me çmime më të ulta në treg, por ka një problem shumë të madh. Ajo të lë shpesh në mes të rrugës. Ditën e sotme, pasi pasagjerët kanë nipur në avion për të udhëtuar, më pas ata kanë zbritur përsëri, pasi avioni ka pasur një problem serioz. Transmeton Shikopik News. Pasagjerët kanë zbritur nga avioni dhe janë dërguar sërish në terminal dhe atje janë lënë në terë. E pas një ore ca, WizzAir është kujtuar që të lajmëroj pasagjerët se udhëtimi për shkak të defektit është shtyrë për në orën 11:15 minuta. A ju ka ndodhur dhe ju ndonjë rast i tillë? Cili është mendimi juaj? Lini komentin tuaj më poshtë. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.